Shqipëria po digjet nga i nxehti afrikan. Çfarë pritet të ndodhë javën e ardhshme? Shqipëria ndodhet në pushtetin e të nxehtit afrikan prej disa ditësh, ku temperaturat në fundjavë kanë arritur në 42 gradë Celsius. Sa i përket javës së ardhshme, pritet që temperaturat të vijojnë të jenë sërish të larta, por me një rënje të lehtë sa u përket vlerave maksimale. Gjatë javës së ardhshme, pritet që temperaturat maksimale mos i kalojnë 38 gradë Celsius.